Me ndoni se si më brenda këtëre dy viteve, kan, ka statistikat sakta që si më brenda këtëre dy viteve kanë ikë një qënë mjë apo është uh, një statistike për afërë? Uh, është një statistike është një statistikë zyrtare. Në vitin 2021 kanë ikur uh, 43.720 punëtorë dhe në vitin 2022 ka nikur mbi 60.000 punëtorë që një farforme janë të dhëna statistikore. Pritet këj numër me u zvoglu prej janoret apo me u rritë? Unë uh, uh, të them të drejtën në këtë gjithë pojetojmë dhe pas një statistikë vetë vetiu kër den rrugë, kër den qytet, e shefse një numëri madhi punëtore për munganë a punëtorët e sektorit privat verinia nuk e lëshojnë aqë letë Kosovën sa mendojnë njerëzit sepse ata e dinë që në përëndim nuk gjojnë mrekulli. Por edhe këtu po e dinë se të punajsh gjatë gjithë mujt dhe në fund muj të mujt të marsh 173, pag a i duhet në bjetoj, a e ka një familje, a e ka një thmi dhe se që ka mund sët, të në bëndë sot dikush me 173, është edishme. Për deri sa ne kemi qëmime vetë në vitin e kalum kemi një inflacion mbi 20% dhe ne pagat tona janë ende paga e vitit 2011. Merë një moment që ajo pagë, në dhe mënë nëse e marmi e përkah inflacioni në vitin 2011 dhe sot minimumi i kësaj page në kërshin inflacionit dhe shtatë është dashtë të jetë mbi 500 euro. Pës, por, por, e realisht, mos interesimi i të gjitha këtarve që ta përmirësojnë gjendin e punëtorët sektorit për jatë Kosovës, jesh i bindun sepse unë dikun para një 5-6 vitesh kur kam të rjeqë vrejten edhe qeverive edhe prënartë kompanije se do të kemë mungetë fëqis punëtorat ta mendoni se ne një farëformë jemi duke bërë shaka se jemi e, për ironinë e tyre po flasmi sigur do të friksojmë. Po du me thonë, jemi shumë keqë, por tjenit bindën që spakut në vitin e arshëm që të dim, vazhë zotë i dëshimi, kemi pas një gjendje te për te për matonë se këtët që kemi. Andaj unë nuk e di pse edhe në këtë ko, ne kemi boftes qeverisë të Kosovës, kemi boftes edhe organizatave të pëndanzve dhe ne si sindikat të ulmi, s'paku të abojmë një strategjit të përbashkët që s'paku të ndalim, ato që ka mund të ndalim, por dhe që ka du të themë, kjo është edhe një fatkeqësi edhe gjitha ta puntuarë që sot marrin 200 nëra dhe nesën nëse i thutë i ki një mjero pagë në anën tjetër e, nuk besan dhe nuk është i ivedishëm, është i ivedishëm se kjo edhe po të ndodhë, është nda mendja sepse njerëzit e, një periud bukur gjatë kanë menduar se a duhet të qëndrojmë, a duhet të ikëm dhe gjithë ata që vërtet kanë dalë, kanë një jetë sociale shumë atë mirë, kanë një qëndruë shmëri dhe kanë një rati, nuk mund të shkon jetë a njeri ju të përse cilin muaj, a do t'ja danë në fund, a do t'kem një jetë nëse largë, që ofta saj smuot një thmi, ose do t'ket diken a, në familje që do t'intervenuar, realisht nuk kemi qka ma shumë. Kemi paga që, që qeveria Kosovës për shërbimet e veta i paguën punëtorët e sektorit privat me 180 euro. Uh, Pastaj e kemi përveç që në rogat uh, e ultrat, njëtë në kohë e kemi sigurime shëndecore, kemi uh, pjesë tjera për cilë se uh, cilat i, i mungojnë një, një punëtori të me ashtu sektorit privat. Ne në përgjësi, fatkesisht, uh, këto gjëra gjithëherë për në do të i përzoritim se uh, po kemi punëtorë të cilat uh, lëndohen uh, se mas një statistike që ne kemi dikon rratë 1.700 punëtorë më brenda një viti lëndohen. Si dhe në për cilin, të në mësat atë në ndërtimit. Për cilën në momentin kur ajë punëtor lëndohet, faktisht të më thonë, uh, Kontrata e punës i përfundan nëse ka pas me prënar në kompanisë, dhe prënar i kompanisë nuk ka, po thëmë, asë një farf, ka, obligim kështu me ndorë, me sepse normal që kontrata e obligan. Dhe e kemi përserit, po thëmë, gjonat e, që në Kosovë, e, është katërfesh numri i rraset dhekjet punëtorve në 100.000 banor në raport me, me vendet tjera, fatkesi shumë e madhe që vetëm në këtë vetë 2023, ne dhere më tani kemi nën punëtorë që kanë humbër jetën e tyre në vend të yret punës. Ne dim që gjithkon bot njerëzit vdesin, por vdesin në një mërë te për matë madhë dhe në moment kër lëndotë se kër vdes dikosh bëm përgjegjësim për ata punëtorë tek ne, kretë përgjegjësia është shpesher dhe më thonë dheri sa të kryet ceremonia e varimit dhe pas i moment gjithë ka përfunduar dhe normal që <coughs> ata që rezikojnë jetën gjendja tyne e financiare, sociale, shumë e randë dhe për të mbajtur familjen aje ka rizikua dhe shëndetin e vetë, jetën e vetë dhe përfundimisht ne po themi ka ma shumë se një dekad kur se cilit kërë i ministrë që ka arë në tavullini kemi kërkuar që tjetë një fund që do ta amenajën vetë qeveria Kosovës që në këtë ratës pakut një ceremonita kryma shtu si ka hien një punëtorit dhe kjo nuk ndodhë dhe kjo nuk batë nuk kemi sigurime shëndecore për cilat qeverit e Kosovës ma shumë se dhët vite egziston ligjim bi sigurimet shëndecore por nuk egziston vëndleti që këtë shtyjet për para,